www.insideri.com. Alo? Ormane. Zotu Hüseyin'i? Ormane. Canlı yayını yiyor? Canlı yayını yiyor. Kuyuyama, kuyuyama, hikayesi ya, uçtu. Süsü Yosef. Kuyuyama, teken druga telefon. Poçka kimi boz. Këtër gjohës për mu, jëmë bëhë gentleman. Fënë rej, gjithë... Të si jetë gentleman, a unë jam gëmë, dhe të si jetë ti? Gjallë ratë njërë. A e mirë, Sef? Mirë, mirë. Dhe zi jetë që të këmë cuë me sosa këta, për të pëse këmë rru telefonin? Jo, vallojnë, që... Që të më këmë rrë, dhe një 4-5. Pa, vaj... Pa... A je, se posh, në disa vena, po a je të akord për në kost? Ku? Në kost. Insideri.com. Në kost, qysh në kost, ma? Në kost, në bord. Po, nga e s'ka ose, e? Ha? Ku në cëllim? Që të ku këtë ku në kost? Mëre, u... Kërë ku... Ha? Transmisioni dhe tregu. Na vy në shumë atë. Oshë ndër ma transishmit. Po, po, a, dhe që s'ku në konkuru, unë kërkon. Ha? U s'ku në konkuru. Ha? Së kënë konkuru, në e së kënë konkuru. E ma ke konkuru që tu na i kje me emnin tonë, bari i sëni. Këshirë mërë biografi na jam une. Insideri.com. Vështë në patë shtin direkt. Bari i sëni. Ha? I pesh më i thije. Valoj, këshirë o shep, se këshirë o qysha, a o datë lindja, qysha. A ko të bari a? Se mu me poka që të bare o se vështë e pati shtia, du të konkurua ti? Ka, ka, shu që se të pira. He? Jo, Allah, unë të kom shtina to, du të në të rejk. Ty? Jo, Allah, pra unë me pesimin që tu të shtim në... Po? Në bashkure po, shë em në merë mirë, dhe shë... Je që tonë se zëtishim konë me... A si jeti a? Valoj, jo, vështë në pacim puna e propozim që se bani ju, ku e di ju nëzë? Jo, me konkurs o kon kjo? Jo, valoj, për konkurs, jo. E, ta, vëzhin ka, dhe je, pse me konkurs kjo, ku je, që e ka ban? Po ku zho eq, po priti unë më së më pështimi që ashtë dhëna e sy, shështë. Unë e priti, uve ju lepëza e më, në kështë që... Prit, prit, po jo, më me priti, dhe shka me bëllë, më drahë të zanë ura. Ja, pra Allah, po ti me dalë në herë, unë disa herë u kom thonë edhe me Petritin, disa herë kem pasë ma vetë. Po dhe, po së po të balë dhe mjë pëngu, për shafa, s'ki... Pa, pra më dhe, në tim pëngon. Pa e gara. Pa, ja, qështë, zbani këshënë, qështë, ku t'jam, a u valoj, po konkuru une. Jo, jo, ma se s'ke konkuru, jo, së... Që s'u ka thonë mu kërkush, ku zhok, ku zhok. U bo, pra, u bo, hajde, shef, hajde. Hajde. Tung, tung.